Ko edhe një pyetje, doktor, se do duhet patjetër ta kemi edhe një ditë tjetër për vaksinën, sepse un jam prind vet edhe e di se sa pyetjet në kokën e prindëve mund sillen momentalisht. Tash klasa e parë, klasa e gjashtë është koha kur vaksinohen edhe mobilizohet ekipa, dërgohen në shkolla. Do të jenë të informuar prind që fëmijët do t'i marrin vaksinat të rregullta si gjeneratat e mëshme apo do të jenë të informuar që do të ketë edhe risi? Patjetër. Pyetje shumë e vën, edhe në fakt pata në fund me bo si thirrje publike për prind, të cilët do të njoftohen se vaksina e re që futet, na e dim se do të ketë edhe rezistent pse mi nda gjinit. Po, na e dim edhe themi që po e bojmë për të mirën e vajzave tonave. Për të mirën e, se për herë të parë atë që nuk ka pas mundësi nëna dhe gjyshja e saj ta ketë, sot e ka vajza, e cila e merë në klasën e gjashtë, në moshën shumë të rëndësishme, kur akoma nuk ka filluar aktiviteti saj, edhe aktiviteti saj seksual, me çka e mburon prej kancerit. Dhe më dhe një vaksin që teknikisht nuk kushton asgjë për familjen, e mburon në të ardhmen atë vajzë nga kanceri qafës e mitrës. Kjo do tjetë një informacion edhe këtë do të bëjmë edhe në përshkolla, promovime, do të bëjmë edhe broshura, do të kemi edhe sigurisht debate edhe emisione tjera. Sigurisht do të ftojmë edhe kolegë tjerë të ekipeve të vaksinimit, me që rastrun edhe i falenderoj nëse më lejohet, edhe kolegët e që cilët e radiologjisë, dhe tri qenda në Prishtinë, cilët janë duke punuar me një punë enorme për kryerjen e mamografisë në muajin e roz të vedisimit për kancerin e gjirit. Mirë po, edhe një informacion se kjo, e dini se me vendimin e kryetarit Rama, është hjekur participimi për mamografi, kjo do të vazhdoj edhe pas tetorit, do të vazhdoj edhe në të ardhmen, ne vetëm tash e kemi deri në mars listën e pacienteve të cilët do të bëjnë mamografi. Mirë po, kemi parasysh se po mendoj kanceri gjirit mund të atakoj edhe gjinin. Absolutisht, është një përqindje, kemi diskutuar edhe në emision, ka raste në Kosovë, ka burra që trajtohen. E rond. Është ende më agresiv tek meshkujt, po. Doktor, publikisht po e lëm të hapur si mundësi për të diskutuar për vaksinat edhe më shumë, që ti marim të kemi mundësi, të marim edhe pyetje të prindërve kur ta paralajmërojmë si tim, sepse ka interes çdo herë. Por mbi të gjitha të informojmë dhe të hekim pas sigurinë e nanave të vajzave që do të përballen pak për muajt e ardhshëm me thirrjen e vaksinimit të tyre për vaksinën që e përmende. Faleminderit edhe unë me shumë kënaqësi i përgjigjem. Do të jesh prezant. Faleminderit shumë për kohën dhe informacionet. Bashkë me doktor Valdetin kemi folur edhe për gripin sezonal, por edhe për vaksinat e gripit sezonal dhe jo vetëm.